i kritereve për listën e deputetëve. Ajo që mund të them për pjesën e parë është se ishte një konstatim i përgjithshëm në kryesi, bashkarisht edhe me kryetarët e degës se në rrethanat cilat jemi, zgjidhja e vetme janë zgjedhjet parakohshme, fatkeqësisht ose ta quajmë si të duash, kishte një pajtueshmëri kjo temë u diskutu, u debatu, po ashtu u elaboru pozicioni A, pozicioni B mm. dhe pat një dakordim të plotë se nuk kem çka presim ma, rrethanat janë kriju të tilla, Fatkeqësisht që një zgjidhje e vetme në këto rrethana është një konfirmim apo një ndryshim substancial i rezultatit zgjedhor. Po ashtu, ajo që dua të them është se si subjekt politik ne mendojmë që kemi arrit një fitore bukur të mirë në raport me mirëmbajtjen e komunave të cilat i kemi udhëhequr. Pra, fitorja e kryetarëve nuk ka qenë minimale, ka qenë me një distancë të madhe tu fillu prej Gjinit në Gjakovë, Smajlit në Rahovec, Baliut në Suharekë, mm. Bashkimit në Deçan dhe profës profesor Zenunit në Klinë. Ishte një farë feste për neve, një me të vërtetë për shkak të rrethanave e diskutimeve që kanë qenë dhe po ashtu miratun kriteret për secilën degë Secila degë sa deputetë do t'i ketë të vet të degës dhe po ashtu sa do të vinë nga kryesia. Kjo ke. Dhe mendoj që çkado që të zgjatim, çkado që të flasim, ma shumë vetëm e zgjatim një agoni e cila është bërë një mjegull e madhe, një hije e madhe e Kosovës. A ke me qenë në listë deputetëve? Po, ka me qenë. Edhe arsyeja është bukur e thjeshtë Leart. Unë mendoj që kam çka i dhon Kosovës. Unë besoj që Kosova është tregim i suksesshëm. Thonë dikush për atë arsye, për për këtë arsye, arsye shumë e thjeshtë, do të thotë unë mendoj që me një bagazh të cilin e kam ndërtu që 21 vjet në institucione, mendoj që ka, është një farë obligimi, ka vujtë shumë Ky popull edhe e shoh që kjo garë është kogja garë, ka me qenë kogja garë interesante, befasuese, sikur që po na befasojnë edhe rrethanat e fundit. Pra po, do t'jem. Okej, okay, po mendoj, nuk je ka matje njerëzit që monitorojnë kuvendin që tregojnë që ke qenë prej deputetëve ma aktiv, nëse jo ma aktivi, edhe ka edhe parametra tjerë që, që e cilësojnë praninë tuj në kuvend edhe që kjo është pse duhen hyrjet e emisionit me, me dit a ke me qenë në listë a jo. Ty s'po të pys a ke me qenë në listë se po më duket keni pak ma telashe derisa ta formuloni listën. Kur pe mani konventën? Kismet, fillimisht Besniku është e vërtet që pi mungon kuvendit, tash e një vjet, edhe se nuk ka pas shumë dinamikë mrena kuvendit, po megjithatë edhe përvoja e tij, mhm. edhe analiza e tij, edhe shoqëria e tij aty mrena që ka kriju.